Ministri jashtëm i Rusisë Sergei Lavrov ka akuzuar Perëndimin se nuk po përmbush angazhimet e marra përsipër për të lehtësuar eksportin e grurit dhe të fertilizuesve në tregjet globale. Kjo ka ngjallur frikë se pas ndalimit të furnizimit me gaz, Moska mund të pengojë dhe eksportin e grurit të Ukrainës, duke thelluar dhe më tej krizën globale dhe duke lënë pa ushqim miliona të varfër në mbar botën. Kolegët tam perëndimor nuk po bën ata çfarë kanë premtuar. Sekretari të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuar, konkretisht, ata nuk po marrin vendime për të hequr sanksionet logjistike që pengojnë qasjen e lirë të grurit dhe të fertilizuesve të Rusisë në tregjet botërore. Ne po punojmë me sekretarin e përgjithshëm të OKB-s dhe stafin e tij, në mënyrë që detyrimet të nënshkruara në Stamboll mes OKB-s dhe Federatës Ruse të përmbushen nga sekretari i Kombeve të Bashkuara, ka thënë Lavrov.